Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, takoi banorët e lagjes së Spitalës dhe Porto Romanos, të cilët i siguroi për vullnetin e saj për mirëmbajtjen dhe urbanizimin e këtyre zonave. Banorët u shprehen se janë jashtë vëmendjes së bashkisë, teksa ata vuajnë mungesën e ujit të pijshëm, kanalizimeve, ndotjes dhe përmbytjeve të shpeshta. Kjo lagje këtu sipër nuk konsiderohet si shqiptare. Ja po ta them unë. 17 vjet kam qenë këtu, 17 vjet në Balt e në Ferr. Ne as pas të imas ka zonë, as i gjo, me leve fa ishim dhe veni dhe rrua, dhe në thënë vërtetën dhe duhet mund dhe se nuk rrëjëm nga era nga Shqipësina. Dhe kjo zonë për mbytet e gjitha, me i vesi, këtu vete një metrë ujë, fillon që nga shkolla, që do të shkove që shkolla është aty më tani që shkollë të djeqare, dhe kjo zonë, ja ku i ketë gjitha banorë, janë gjithë të përmbytur, një metrë ujë. Nuk vjen ujë as i ordit? As në cepë, që më ti më nuk vjen. Kjo është ujë që ti mbanë ka njësë. Kjo ujë që rrjetë gjithë ditën, ku shkonë? Kjo shkonë në kanal, po kjo blokohet këtu. Kandidatja demokrate ka theksuar se më tepër se çështje buxhetesh të mëdha, përmirësimi i infrastrukturës dhe urbanizimi i zonës është çështje vullneti për të punuar. Ajo që ju siguroj unë sot është minimalisht ato gjëra që bëhen për një herë duhet bëhen për një herë. Pra, plera duhet bëhen për një herë. Heqja e zonave të plerave në zona ku banohet duhet bëhet për një herë. Pastrimi i kanaleve duhet bëhet për një herë. Këto nuk kërkojnë buxhete të papame. Këto kërkojnë vullnet për mirëmbajtje të paktën. Kandidatja për krye bashkiake, Grida Duma, u njohë edhe me problemet sociale dhe ekonomike të kësaj zone. Ajo tha se punësimi do të jetë kolona kryesore për zhvillimin e qytetit dhe për mirësimin e standardit të jetesës së banorëve. Problemet në çdo zonë të Durrësit janë me dhjetra, mund ta çojmë listën me qindra. Janë me dhjetra e qindra dyqane ushqimore që japin falas bukë. Japin falas ushqime, që nuk ankohet më ai që e merr borxhin, po ankohen këto shkretët që i kanë ngel borxhi pa la. Dhe mund mbyllin dyqanet se janë borxhat e tyre pafund. Programi punësimit do të jetë pilastri, kolona më kryesore e rivitalizimit të qytetit.